Përshëndetje të nderuar miq të Radio Kosovës. Ju ftojmë të ndiqni episodin e radhës nga seria udhëtimeve në Ku përfundjavë. Emision ky që i kushtohet promovimit të lokacioneve më atraktive turistike shqiptare dhe në veçanti atyre lokacioneve që janë të rëndësishme, por nuk u kushtohet vëmendja e duhur. Lokacione që identifikojnë kulturën dhe pasurinë tonë kombëtare, apo vazhdojnë ta kultivojnë atë, por që nuk njihen ende në masë. Këtë javë, ekipi ynë vendosi të udhëtojë drejt liçenit të Prespës për të përjetuar nga afër gjithë magjinë dhe bekimin e pakursyer që natyra i ka fal zonave përreth liçenit të Prespës. Këti liçeni të madh tektonik që puth brigjet e tri shteteve, Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut dhe Greqisë. Ne u ndalëm në Liçenas, apo, siç njihet ndryshe edhe si Komuna e Pustecit, për të eksploruar pasuritë e këtij vendi dhe për të kthyer në dëshmitar të vlerës natyrore që ky vend përcjell përmes madhështisë së maleve që janë forca e këtij qyteti dhe e vet liçenit që në shtrirjen e tij plotëson bashkëekzistencën e tyre të përjetshme dhe na ofron një pamje sublime estetike dhe një qetësi e kënaqësi të lartë, dy mënyra këto përmes të cilave natyra dëshmon harmoninë e saj të rrënjosur. Në hyrje të qytetit na ofrohet një panoramë mrekullueshme e gjithë pustecit ose liçenasit, me gjithë tërsinë e tij të mahnitshme të qytetit, ku vëmendjen e menjëhershme e rrëmben ishulli i Maligradit, i gjendur në mes të liçenit, nga ku shërben si një bosht i natyrshëm që ruan lidhjen mes maleve madhështore, liçenit, fushave, shtëpive të shumta të vendosura në mënyra të rregullt, dhe ku të gjitha së bashku marrin e japin mes vete përmes veçantisë së tyre. Shumë gjyrësia nuk mungon asnjëherë në këtë zonë, si kudo tjetër ku natyra ndihet e pacënuar dhe e lirë të shpërfaq pasurinë, gjallërinë dhe pleshmërinë e saj. Natyra, në më të mirën e saj, frymon në shumë gjyrësi. E kjo është formula dhe treguesi kryesor i zhvillimit të saj. Këtë eksperiencë të një përgdhelie natyrore dhe të një relaksi të plot na ofron një vizit në këto anë. Rruga drejt liçenasit apo pustecit është e mirë, por ajo shpesh gjarpron dhe të ngadalson, si në çdo vend që është i vetëdijshëm për bukurinë e tij. Andaj, do të hap horizontin e saj në një pikë më të largët, ku në mënyrë të papritur, pa dhënë shenja paraprake gjatë rrugës, apo në një ide sa do të vogël mbi atë se si do na kaploj ajo panoramë. Shëtitja në për Liçenas është vazhdimësi e ritmit të udhëtimit deri aty, pra, është natyra ajo që të kërkon të ngadalësosh hapin, të ndihesh ajrin, valet e liçenit që thyhen në breg, varkat e vendosura me rregull në breg, duke ofruar një kuadër të gatshëm për të përkthyer në një pikturë të bukur impresioniste. Shëtitja buz liçenit është një ftesë e mirëpritur për të vazhduar vizitën në ishullin e Maligradit. Një ishull ky që nuk mjaftohet vetëm me natyrë apo me fuqinë e gurve të saj, por aty është e rrënjosur tashmë në brigjet e saj edhe një kulturë shumë shekullore. Ishulli i Maligradit apo qyteti i vogël në Shqip ka një hapësirë prej 5 hektarësh dhe brenda kësaj hapësire gjendet edhe kisha e Shënmërisë, një ndër kishat më të vjetra e ndërtuar që në shekullin e 14. Dhe sot është një nga monumentet më të rëndësishme të trashëgimisë kulturore të kategorisë së parë në Shqipëri. Në veçanti, afresket e saj të punuara me aq përkushtim, brenda dhe jashtë kishës, janë treguesi gjithë atyre shekujve të kaluar në muret e saj, dhe forca e emocionit dhe kuptimit që ato përcjellin për njeriun, përforcojnë bashkëekzistencën e tyre me gurin dhe drurin në të cilat janë punuar.
Ato nuk janë thjesht ikona fetare, por edhe figura që përcjellin besim, dashuri, përkushtim, shpresë, dhimbje dhe çdo emocion tjetër nga spektri i përjetimeve të jetës njerëzore. Një mbishkrim në faqen jugore, më i hershmi në këtë kish, i përket vitit 1345 dhe fazës së parë të zbukurimit të kësaj kishe me afreska. Në këtë ishull janë gjetur edhe objektet e tjera, si për shembull tjegulla, kolona e kapitele, që sipas arkeologëve i përkasin një kishe paleokristiane që mund të ketë ekzistuar në pjesën e sipërme të liçenit. Po aty ndodhen edhe rënojat e vilës verore të Simeonit të shekullit 11. Ajo çfarë e bën më të veçantë këtë kishë në këtë ishull është edhe fakti se ky objekt është i ndërtuar brenda një shpele, vend ky pra jo shumë i zakonshëm në ndërtimin e kishave. Kjo kishë është një paraklis katërkëndësh me një larësi prej 6 metrash dhe brenda asaj zgavre natyrore ku gjendet është një botë më vete. Bot që të tërheq dhe na lë të kuptojmë se ajo ka shumë çka për të na rrëfyer. Prej vitesh tashmë, ky vend mbetet një pikë e rëndësishme turistike që tërheq rreth 100.000 vizitorë në vit. Sa po del nga kjo kish, mbushur me një ndjesim breslënse, vëzhgon natyrën përreth liçenit të Prespës dhe kupton se udhëtimi sapo ka nisur dhe se tani është koha që të vazhdojmë eksplorimin në fshatrat përreth liçenit të Prespës. Në këtë moment, njeriu nuk ka nevojë të mendojë gjatë se ku mund të shkojë kur risjell në mendje faktin që Muzeu i Shkrimtarit të shumë vlerësuar Stereospase është jo shumë larg që aty. Prandaj, ne vazhdojmë pa humbur kohë drejt Gollomboçit. Ky fshat është një zgjatim i bukurisë dhe i qetësisë që e karakterizon të pustecin, por Gollomboçi, duke qenë vendlindja shkrimtarit Stereospase, i jep një identitet më të qartë gjithë fshatit dhe një synim të qartë të turistëve mbi atë se çfarë do të shikojnë atje kur shkojnë për vizitë. Në hyrje të fshatit është i vendosur denjësisht dhe i punuar me mjeshtri, busti i shkrimtarit, bust ky që shërben si ftesë për të rrëmbyer nga e kaluara dhe fëmiria e një shkrimtari të rëndësishëm si Stereospase, në çdo lëvizje dhe në çdo çap të lehtë që hedh ndërkohë që kalon përmes atyre shtëpive të thjeshta, por të punuara aq bukur në frymën e fshatit, për të arritur tek shtëpia Muzeu Shkrimtarit e restauruar rreth 2 vjet më parë dhe tashmë e hapur për të ruajtur kujtimin e autorit dhe vlerën e tij në shoqërinë tonë, për të njohur nga afër shumë dimensionalitetin e tij dhe të gjitha aspektet e jetës që përcaktuan formimin e tij, si dhe për të informuar edhe gjeneratat e reja rreth krimtarisë së pasës dhe për të inspiruar ata që ta lexojnë me ëndje. Pikpyetja e vendosur në profilin e tij, pseja, e kthyer tashmë në një karakteristik kyçe të identitetit të tij, bazuar në librin me të njëjtin titull, është një thirrje për të ushqyer pyetjet që kemi mbi autorin dhe për të gjetur përgjigjet që do rikrijojnë në mendjen ton profilin e tij të plot. Si për ta plotësuar veçantinë e këtij udhëtimi, në hyrje të shtëpisë muze, e cila nuk është shtëpia e lindjes së shkrimtarit, patëm kënaqësi të takonim një nga familjarët e autorit, e i cili ndau me ne shumë nga kujtimet e tij të hershme dhe na bëri të kuptojmë edhe peshën e hijes që autori vazhdon ta ketë mbi familjen e tyre. Gjagjaj i babajt. A, gjagjaj i babajt. Ishin 4 vëllezër. Si ishte si njeri? Ja, unë të them. Ishte njeri i dijes dhe i kulturës. I vetmi njeri që tërë Prespa. Po të shkonte në Tiranë, shpijat e ti ishte apë.
Eu vetëm për prespën, për tërë njerëzit. Ishte njëri me zemër të gjerë. I thjeshtë që të të femunë është, të shpërgoj. Janë të radhë njerëzit. Pa, sigurisht. Njëri i radhë mund të gjesh në trullin e tokës. Pa, pa. Ne kemi lexuar shumë. Jo, pyet këtë kështu. Duash. Pa, pa. Që ju po të doni të më thoni e vërtetën, tu s'ka lindur stereo sfasë. Po, ku ka lindur? Si për ka lindur stereo sfasë? Ku? Në një shtëpi tjetër, a? Tjetër. Ajo është e braktisë. Ndër të tjera, a i na tregon edhe historikun e mbi emrit të tyre. Pak stereo sfasë, shikot. A ne kemi mbemi në Kristo. Tërve dhe dhe i kryo në Kristo, ku si stereo, kjo ka rëmsi. Po. E jati i stereos që është spase. Spase do të thotë shqip shpëtim. Shpëtim, po e di. Ka patur diçka, thotë shpëtim. Se ne me mbema jemi Kristo. Këto shtëpit janë të vëllai të stereo. Se ishin 4 vëlleze dhe 2 motër. O, se ko! Si njeriu, aq fisnik, ne i lëm shënden dhe vazhdojmë tutje drejt muzeut të stereo sfasës, ku na pret zotri Eftimi Trevski, ciceroni i këtij muzeu. Sa po futemi brenda, kuptojmë se pritshmëritë tona të larta nuk ishin të gabuara. Ai ambient ishte i rregulluar bukur, çdo gjë ishte e menduar me kujdes të veçantë, dhe me një shije shumë moderne, duke prezantuar materiale mjaft të pasura që kishin të bënin me shkrimtarin. Që në momentin që futemi brenda, ne fillojmë të bashkëndjejmë kohën e stereospasës, periudhat e tij jetësore, udhëtimet, sukseset dhe sfidat. Në një radhë kronologjike, shohim një mori fotografisht të autorit, familjes së tij, dhe miqve të tij të ngusht. Ciceroni ynë na flet për secilën prej tyre, duke nisur që nga fotoja e shtëpisë së lindjes së stereo sfasës. Kjo është shtëpia ku ka lindur stereo sfasë. Këtu tregon jetën e fshatarit, me traditët, me të lashtat atëre që mblidheshin në lëmend, nuk e di unë, ai përdorën fjalën lëmshieshi gruri ose thekri ose elbi. Ndërsa këtu është në ditën e dasmës, kur e merë nusen Nikolinën dhe e tregon vetë veshja e ti, do më thënë si një njeri që është disi i qytet të ruar, që ka mbaruar në qytetet, që ka shëtit, kjo është në moshën e feminist. Po, portreti ti i bukur shumë. Je, po. Ditën e dasmës së Stelios. Po. Këto janë fotografitë, ditën e dasmës, të afërmit, më të afërmit në familjen e Stelios, i ati quesh e spase, dhe edhe këtu e njëjta fotografi është. Si tradite kemi pasur neve, kur e merte dhëndri nusen, kur e qonte në shtëpi, e nxirnin mbasi e fustin e shtëpi, me ato traditat e fshatit të zonës, e nxirnin pasandaj që ta shifnin fshatarët me një valle para oborit të shtëpisë. Tu është në Itali, në kursin e gjuhës italiane, më 39-ën. Ndërsa këtu ka dalë me të vëllan, se neve nga një viti 1913, deri në viti 1924, kemi qenë në juridukcionin e grekut. Pasi është bërë ndarja e kufive në Balkan, ne kemi qenë në juridukcionin grek. Edhe i vllai Stelios në atë kohë ka qenë ushtar i organizuar nga shteti grek. Në anën tjetër të dhomës, shohim një radhë tjetër fotosh që tregonin kryesisht udhëtimet e shumta të autorit, miqësitë e tij me autor të tjerë që përbëjnë ajkën e shoqërisë, si dhe foto në të cilat stereo sfase duket me nxënësit e tij të shumtë nga vende të ndryshme ku ai jepte mësim. Është një simbol, libri që tregon për krimtarinë e tij gjithatë. Çka si biografia ti edhe po. Në Moskopoj, me Alex Çaçi, në Sofi më 45-ën. Edhe këtu më 45-ën prapë në Bullgari ka qenë me kryeministrin bullgar.
Me shërqet Musaraj. Kjo ka qenë pareja kryesore e shkrimtarit ton Stereo Spase, kur vinte vazhdimisht në çdo pushim vere. Këtu mungon vetëm dritëroa Gogi. Këta vinin vazhdimisht, çdo behar vinin. Andrea Varki, Kol Jakova, ta. Ibrahim Uruqi, Shefqet Musaraj, Dimitër Shuterishi dhe Stereo Spase. Dhe këtu qenë ka të shtëpide Tolstojit. Tu kur ka qenë në Moskë, Moskë në Vietnam ka qenë, në Mongoli ka qenë. Në Kini ishte. Në Kini ishte. Kjo është radio e dhuruar personalisht nga kryeministri Chuen Lai. Atëherë ka qenë një delegacion i përbërë, më duket se nga 12 veta. Këtu lupë dhe pirun të përdorojnë nga Stereo Spase, ka lëf lekur e ngjyrë kafe dhe këto ordore të përdorojnë nga Stereo Spase. Kjo është shtëpia e Dervishanit, rikthimi Stereo Spase në shkollën e Dervishanit 53 vite më vonë, aty ku lindi Pseja. Kjo është fotografi kur ai e ka është kthyer që ta vizitoj. Do më thënë këtu filloj të shkruan të romanin Pse. Tu qenë ka një vizit në Gjakov. Në Gjakov, po. 75. Isa kshema, thëmë, për shtypjen duhet jetë kështë, profesori Pën. Pas fotografive të shumë të ajo shumë të njohra apo të ekspozuara, shohim edhe shumë objekte të tjera personale të autorit, por edhe shumë dorëshkrime, ditaret e ti të shkollës, por edhe çmime të shumë të dhuruara nga krerë shtetësh. Dorëshkrimet në veçanti të përcjellin një emocion të fort të kishikon nga afër. Stereo Spase, përpos që ishte shkrimtari vlerësuar, a ishte dhe përkthyes i disa librave. Kontribuojnë në krijimin e teksteve shkollore, por edhe librat e ti u përkthyen në gjuhë të huaja. Prandaj, edhe skansit e mungojnë materialet të shumta krijuese që lidhen me emrin e ti. Për më tepër, një afërsi apo qasje e tillë në dorëshkrime të një autori të madh të krijon ndjesinë ndërhyrjes në një pjesë shumë private dhe intime të botës së autorëve, qasje kjo që ata pothuajse kurrë nuk e lejojnë sepse duan të mbesin zotrit e vetëm të procesit të krijimit të një vepre të rëndësishme. Më bën përshtypje, jashtëzakonisht shumë ky dorëshkrimi original i romanit Afërdita në vitin 1937-38 dhe thot Afërdita, roman, shënimin e ka ai me shkrimin e vet Stereo Spases, thot është dorëshkrimi i parë i romanit shkruar në Korçë e në vendlindjen time në Glëmbosh të Prespës më 1937-38. Kjo gjë më pëlqen shumë edhe dua që ta vëtheksim natyrisht në këtë, po ashtu me një shkrim të bukur edhe të lexueshëm të vet Stereo Spases. Ja këtu kemi çmimin e Republikës në vitin 1953, po ashtu këtu kemi edhe një roman tjetër, Beu ose Harbutët, është një dorëshkrim, ata nuk ishim vetëm, po që dikur është ka menduar ai që ta quaj Harbutët. Në romanin ata nuk ishin vetëm, është roman i parë i realizmit socialist. Prandaj ta kujtova ky Maksim Gorki për nënën në Rusi, ndërsa për realizmin socialist mbahet Stereo me romanin ata nuk ishin vetëm. Ai e nis dorëshkrimin e tij, mirë po në disa vite më vonë ku fillon lufta, ku fillon lufta e ndërpret. Dhe titulli i më parëshëm i tik duhet të ishte Arbutët. I umbasin ato materialet të tia dhe ky rikthehet, materialet i umbasin i alet dhe një shoku në Rëmbec në fushën e Korçës, është një fshat. Ekspozimi i objekteve personale të autorit, por edhe të çmimeve dhe dhuratave të shumta të dhuruara nga krerë shtetësh dhe personalitetet e tjera të rëndësishme kulturore, të tërheqin vëmendjen, të bëjnë të ndalesh e t'i vëzhgosh me kujdes nga afër, e sidomos ato objekte që përkundër vjetërsisë sërish shkëlqejnë dhe janë ruajtur mirë.
Po kjo është tavolina ku ka punuar ai apo është më vonë re? Jo, dhe kjo është bërë ndërsa. Kjo është makina që ka shkruar ai, a guxoj tulem? Po janë ulur dhe kanë bërë fotografi. Që në shkollë të mesme neve atëherë në vitet 70 deri në vitet 80 bëheshe me gjithmonë studimi letërsisë gjithë krimtarisë së Termis Pases dhe të gjithë shkrimtarë. Po dy shkrimtarë spikatin gjithsesi në jetën dhe në krimtarinë në Shqipëri. Njëri përket Gorkit, tjetri përket Jugorit. Ky është Dritëroa Gulli dhe Termis Pases. Në qofë se do të kërkojmë një Gorki të vogël të Shqipërisë është Asterion. Në qofë se do të kërkojmë një Goj të vogël është Dritëra Arkolli në Shqipërisë. Por, letë shkëputemi pak nga reliktet dhe të ndalemi në historinë e këti objekti dhe të kuptojmë se si ka nisur ndërtimi saj dhe mbi që motive apo vizion janë hedhur themelet e para. E në këtë aspekt, Ciceroni ynë dau me ne shumë çka me vlerë. Ky është një investim i përbashkët nga projektet e Evropës për investime ndërkufitare. Bitola bashkia Bitolës me bashkinë Pustecë. Dhe ne patëm fatë. Kjo ka qenë, në qofë se doni të adini, kjo është ndërtuar në vitin 1913. Godina. Si godin. Këtu ka pasur një prift nga Janko Ecë të Resës. Kur ardhi prifti këtu, ndejti një vit, dy vite, edhe filloj të mblifte, si që mblet në prift të rinë, para për të ndërtuar një kish. Mirë po, ka qeni arsimuar prifti dhe tha, parat që kishte mbledhur për të bërë kish, do t'i kthej dhe do të bëj një shkollë. Wow! Kjo është historie e vërtet, është gjetur edhe përshkrimi me iniciativën e vetë Priftit, duke parë se këtë komunitet, këta njërës kishin ndërshirë për arsimin. Dhe kjo është bërë në vitin 1913. Klasën e pare bëri këtu. A, këtu e bëri, në këtë shtëpi? Këtu e ka bërë, klasën e pare ka bërë këtu. Po, e kuptoj. Dhe më duket se në tregonte atëre, kur vinte, diku këtu ka qëndruar. Po, sigurisht. Ndërsa, klasën e dytë shkon në Nivici. A, Nivici, po. Aty ku bë marveshja midis Maqedonisë dhe Greqisë. Ky është një fshat afër liçenit këtu. Kthehet përsëndaj e bën klasën e tretë në Goricë të Madhe dhe klasën e katërt e mbaron në Korç. Në Korç përsëndaj bën të fyqaren, fillon të mesme dhe shkon në normalin e Kasanit. Po ju vetë e keni njohur nga afër, e keni takuar. E kam takuar. Çfarë ishte si njeri? Ndonjë gjë a mund të kujtosh ndonjë gjë të veçantë nga ai? Ndonjë moment që ja vlen ta dëgjojmë tani. Kur isha maturant në shkollën e mesme, vetmja dëshira ime atëherë në vitet 77 ka qenë që unë të shkonja për të ndiqnja Institutin e Lartë të Dramaturgjisë. Mirë po nuk mu plotësuaj, i vetëmi instituti ishte atëre që duhet të paraqitëshe me konkurs dhe e vetëmi në shpresime ka qenë tek Stereo. Stereo banonte në Tiranë, kam vajtur në shtëpinë e tij, e kam takuar, si çdo herë që e takoj një kur vinte në pushimet e Beharit, dhe kur ja thash që dëshira ime gjysh është të regjistrohem në Institutin e Lartë të Dramaturgjisë, unë ngrit nga i stoli i thjesht që rinte, më tha, shqyrë zot, tha, paska edhe një djalë, dërja tere kishë mbaruar njëri për arhitektur, edhe pres pa ime, tha, do ketë edhe një aktor. U paraqita në konkurs, konkursi si konkurs, unë një djalë fshati që kur u paraqita aty, kur ishin dy juri, mund të them, në jurin e parë, kur më dhanë për të lexuar, më njojtën që stononja unë në interpretimin dhe në shprehjen e gjuhës shqipe, më pyetën nga jeti, i thashu nga Prespa, nga vend lindja e Termis Pases,
miro djalë, tha, nxire tenorin atere, atere nxora tenorin, se duhet të paraqitesh para juris kryesore. E, o, djalin bartha e shkull ke malin e Ivanit ti. Kështu që dëshira e Sterios ishte e madhe, mirë po, ndoshta unë nuk ja plotsova atë dëshirë, nuk arrita që të regjistrohesha, mirë po përsëri arti dhe letërsia, dramaturgjia mua më ngelën si mbres, edhe se mbarova një profesion tjetër, mirë po pothuaj se gjithë jetën time jam marrë me artin dhe me letërsi. Pikturat dhe skicat e shumta nuk mungojnë në këtë muze, punime këto të realizuara nga miqtë e Sterios Pasës. Skicat e shumta të profilit të autorit tregoj një originalitet të stilit të ti, mbizotrim i shpirtit krijues, i kthyer tashmë në një ikon, duke filluar që nga modeli ti i flokëve, qëndrimi, mimika e ti, serioziteti i karakterit të ti dhe thellësia shpirtërore që përcjell, cilësi këto që e bëjnë atë të papërsëritshëm. Ndonë se një autor si Sterios Pase është lexuar shumë në vitet e mëhershme, por jo edhe në kohët e sotme, dhe kjo për shkak të vrullit të botimeve të reja dhe ndikimet e ndryshme që përcaktojnë shijen e lexuesit. Vepra Sterios Pases është e domosdoshme të lexohet, dhe kjo për shkak të pasurisë së tij letrare, aftësisë së tij për të eksploruar gjithë spektrin emocional të njerëzit, pa u larguar asnjëherë nga realiteti i tij, duke u karakterizuar kështu nga një potencial i fuqishëm për t'u lidhur me lexuesin. Në thellësitë e ujrave lamburisnin gjuhë të zjarta, thot autori në tregimin e tij e bukura e prespës, por një përshkrim i tillë është projektimi zjarrit të pashuar krijues të autorit. Gjuha e autorit mbetet e një niveli shumë të lartë dhe të rritë dhe çdo lexues duhet të përfitoj nga pavideksia e ti. Sidoqoftë, përkundër kësaj, Ciceroni ynë na tregon që, në fakt, të rritë kosovar tregoj një interesim të theksuar për letërsin dhe ky pasion duhet ushqyer edhe më tutje në kohën e duhur. Ishin dyer nga Prishtina, njërë nga Gjakova, kështu më duket si ishin, po i shikonja që me gjithë kuptimin e fjalës unë ja shpreva që ardhen edhe disa maturant nga Korça i thash, është për të lavdëruar që maturantët e Kosovës janë më të interesuar për letërsin dhe krimtarin, jo vetëm të Sterios, po të gjithë krimtarisë shqiptare. Që ka shumë pak interes këtu në Shqipëri. Na krijuat shumë emocion. Faleminderit. Mirupafshim, me shëndetet gjithë mirat. Ne e përmbyllim vizitën tonë këtu, të plotësuar me përshtypje të paharrueshme nga një rrugëtim të cilin ju propozojmë ta realizoni edhe ju. Deri në udhëtimin tonë të ardhshëm, mirëmbetshi. Un jam Flora Durmishi.